Përshëndetje, jemi në Trefarm, fabrikën e parë farmaceutike kosovare me standardin evropian EU GMP, e para në Kosovë dhe në gjithë rajonin. E krijuar në bashkëpunim me kompaninë e njohur amerikane Cipex, Trefarm plotëson standardet e praktikës së mirë të prodhimit GMP. Përdorim teknologjinë më të avancuar. Për cilësinë e produkteve tona përkujdeset laboratori i kontrollës së cilësisë me ekip profesional vendor dhe ndërkombëtar. Tani edhe ne kemi produktet tona farmaceutike të kualitetit evropian. Kërkoni produktet tona. Trefarm për shëndetin tuaj. Përshëndetje, jemi në Trefarm, fabrikën e parë farmaceutike kosovare me standardin evropian EU GMP, e para në Kosovë dhe në gjithë rajonin. E krijuar në bashkëpunim me kompaninë e njohur amerikane Cipex, Trefarm plotëson standardet e praktikës së mirë të prodhimit GMP. Përdorim teknologjinë më të avancuar. Për cilësinë e produkteve tona përkujdeset laboratori i kontrollës së cilësisë me ekip profesional vendor dhe ndërkombëtar. Tani edhe ne kemi produktet tona farmaceutike të kualitetit evropian. Kërkoni produktet tona. Trefarm për shëndetin tuaj. Përshëndetje, jemi në Trefarm, fabrikën e parë farmaceutike kosovare me standardin evropian EU GMP, e para në Kosovë dhe në gjithë rajonin. E krijuar në bashkëpunim me kompaninë e njohur amerikane Cipex, Trefarm plotëson standardet e praktikës së mirë të prodhimit GMP. Përdorim teknologjinë më të avancuar. Për cilësinë e produkteve tona përkujdeset laboratori i kontrollës së cilësisë me ekip profesional vendor dhe ndërkombëtar. Tani edhe ne kemi produktet tona farmaceutike të kualitetit evropian. Kërkoni produktet tona. Trefarm për shëndetin tuaj.